rëngë, besoj se nuk keni ndonjë kundërshtim për pyetjet. Ja, i majta të gjitha shënim. I pajtë, unë përgjigjem. E po gatrova, s'ka gali se i kom ne me të shkrume. Pa tjetër. Gati kamera, fillojmë atë? A mund të rehatoj mu? Pa tjetër. Të nderuar shikues, mirë mbrëma, mirë se erdhët në studion Aperto. Sot kemi të ftuar intelektualin Prenglesh Dot Kali. Mirë mbrëma. Faleminderit zonjush, po mundet me më thirë edhe zoti Prenga i Mrikës, ose shkurt zoti Kali. Se kur ma thonë ne më gjatë, me thonë drejten në vetë e mërzite. Cili është mendimi juaj për pluralizmin dhe demokracinë në Shqipëri? Është për tartë keqë. Është për tartë keqë që Shqipëria ka ranë durë disa horrave, që nuk di se me thonë ma për ta. Në vetë jena familje demokratës që ishë para 19, me thonë drejten. Jemi një familje e madhe prej 16 frimës. Nënë janë në tërë partije, po jo komunista. Kurse në sirët, në shtatë sirët, nuk hinë partijë se nuk kishin moshën. Unë për vete kom hinë partijën e punës në moshën 16 vjeqë. Bëna një shëpjumë të matë, futën burgë, dajen, bajzanakun, digjem të tezës në partija bashkë për bleu. Të pyeta për pluralizmin dhe demokracinë, zotëre. Po pritër burri dheo të ashti se... Më më pëshur muhabetin të ashti. Më fani, zoti Kali, por unë jam femër. Po e di, më që e femër mërë burë, po një farë biografie duhet bëhat ashti. Në Shqipni nuk ka pluralizm. Se gjithë dun me qënë të parë. Po e men njëherë hinë doktorit në zirë. Doktorit. Ka mundësi, thash, të më gjeni një punë, sa të majnë e unë familjen me bukë. Sa të mëni një duka njera, një shef komisariati. Sa me si të bukë një gojë? A di shamë ta ise? Por dhe që fa të tha Bergisha? Igor zoti Kali më tha. Kur thëmë unë tha, më zgullë kom këtë si mushka. Se kur thëmë unë s'ka, do me thonë nuk ka. Në unë dojla për jashtë si ma gjarë. E në mos ja pafsha bon sejta se zire. Shumë e trishtuar historie ju e zoti Kali. A ti prejtër e burri dheo të ashtim bëja bëj nënën muhabetit, se doktorit pak të në burë. Po kur shkoha ke dy partit e tjera, atje nuk pjeshin për kryetarin e jam mo për muantarin. Edhe, thash, në kërkim demokracis, thash po hynë ke pësëja, e ne hinë në zirë shokut fatos nëna. Me libër shpije, kisha një gjuhë fjallët më të mira për ta. E takuat? Po, e takova, e më pritje, e më tha, hër, ti prengje a i Kali i Berishës? E thash, po, kom qënë, për nuk jam o Kali i Berishës. Po, e di që më tha i zë. Po? Po, që duhet përse e aty, po i ke Kali për i Berishës, duke ne këthesh në gomarë. Po, këto në... Ja mati me do veturat zeza, ishë një trepronar, po kërësh në ushdu. E që diqme pra? E, vizitove me njëni që ishtë ati, këshu rasishtë dhe ma këtheu, orë prengë, këtu, këpësëja tha, nuk ka vend tha, asë në banjë tha, se në gjithë vendet i kanë zonë tha, o te pelensit, o nga skrapari, o nga dibra. Dhe që keni ndërmën të bëni? E vendosa unë, do të krijoj partinë time, partinë e Kalit. Do të kërkoj Shqipnin e do të qëjnë Evropë.